minuta ku ju sjellje më të rejat nga vendi dhe bota. Tetori është muaj I cili kushtohet sensibilizimit të grave në luftën kundër kancerit të gjirit. Gjatë këtij muaji synohet të edukohet dhe të rritet vedia për kontrollet e hershme, diagnostifikimin, parandalimin dhe trajtimin e duhur të kancerit të gjirit, njërit prej kancereve më të përhapura te gratë. E sot në hapje të fushatës kundër kancerit të gjirit do t'i kushtojmë rëndësi diagnostifikimit të hershëm të kancerit të gjirit. Pas pak në sotje do ta kemi drejtoreshën e klinikës së radiologjisë Shkëndije Nuzën, me të cilën do të flasim për diagnostifikimin që bëhet në QKUK, kapacitetet e klinikës së radiologjisë dhe numrin e pacientëve të cilët gjatë këtij viti janë diagnostifikuar me kancer të gjirit. Por së zakonisht në fillim ju sjellim lajmet kryesore të ditës. Osmani gjatë një takimi me sekretarin e NATO-s ja konfirmon gatishmërinë e Kosovës për mbrojtje të paqes, thekson rrezikun që I kanë osët Kosovës nga Rusia dhe Serbia. Kurti thot se askush nuk e zë karikën e serbëve, por se sipas tij votimi për Emilia Rexhepin nuk mund të kthehet, e konsideron humbje kohësh mos funksionimin e kuvendit. Dëshmitari James Covey në ditën e fundit të dëshmisë në Hag tha se edhe në Rambuje tha që trembej nga komandantet e zonave. Ibrahim Rugova sipas tij kishte frikë për sigurinë e tij pas luftës. Në klimën e trazuar nga kërcënimet ruse bëhet thirrje për Evropë më të bashkuar. Liderët evropianë në Kopenhag kërkuan veprime të koordinuara kundër Rusisë. Presidentja Vjosa Osmani ka takuar sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Mark Rutte në kuadër të samitit të Komunitetit Politik Evropian në Danimark. Sipas Osmanit, takimi ishte një mundësi e shkëlqyer për të riafirmuar gatishmërinë për koordinim të rregullt në mbrojtje të paqes dhe sigurisë në Kosovë dhe gjithë Ballkanin Perëndimor. Theksova po ashtu rolin vendimtar të NATO-s në garantimin e stabilitetit rajonal, si dhe përkushtimin e Kosovës për të qenë partnere besueshme në përballje me sfidat e përbashkëta, ka shkruar Osmani pas këtij takimi. Osmani gjatë ditës në një adresim për media në kuadër të samitit politik evropian që po mbahet në Danimark ka thënë se ky samit do të jetë mundësi e mirë për diskutuar rreth kërcënimeve që vijnë nga Rusia. Ajo ka renditur edhe Serbinë në mesin e dy kërcënimeve që rajoni ka aktualisht. Duke quajtur atë satelit të Rusisë, Osmani ka thënë se nuk mund ta trajtosh njërin agresor e tjetrin si partner të paqes. Presidentja ka folur edhe për aplikimin e Kosovës për antarësim në BE, derisa sipas saj Kosova do të punojë me shtetet anëtare në drejtim të këtij qëllimi. Also those of us that are outside of the European Union. Kryeministri në detyrë Albin Kurti është përgjigjur rreth vendimit të gjykatës kushtetuese lidhur me seancën konstituive, pasi më herët të njëjtën nuk komentoi me arsyetimin se po e pret publikimin e aktgjykimit të plot. Ai ka thënë se nuk e zë askush karigën e zbrazët për nënkryetarin nga komuniteti serb, teksa theksoi se po I bëhet dëm Kosovës nga mos konstituimi. Ndërsa se e përket çështjes së votimit në pako të nënkryetarëve të komuniteteve, Kurti ka shtuar se nuk mund kthehet mbrapsht votimi I përfunduar. Të martën mesjera gjykata kushtetuese ka konstatuar se kuvendi nuk konstituohet pas zgjedhjen e nënkryetarit serb dhe se seanca nisur më 15 prill duhet të përmbyllet brenda 12 ditëve nga publikimi I plot I aktgjykimit. Sa I përket aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, ne duhet ta shohim atë në mënyrë të plot për të dhënë vlerësimin ton, por ajo çfarë mund të them tani është se konsideroj që është humbje kohe dhe dëm që nuk po funksionon Kuvendi I Republikës Kosovës. Kuvendi I Republikës Kosovës e ka zgjedh kryetarin, Dim Albashën, I ka zgjedh 4 nënkryetarët, Albulena Haxhiun, Vlora Qitakun, Kujtim Shalën dhe Emilia Rexhepin. Askush nuk është duke e zënë karrigën e zbrazët për nënkryetarin nga radhët e komunitetit serb. Është dashur që të vazhdoj puna e kuvendit, sepse shteti I Kosovës nuk ka kohë për të humbur. Ish zëvendës shefi urmiku James Covey ka përmbyllur dëshminë e tij në rastin më të madh të speciales. Ai gjatë dëshmisë së tij ka deklaruar se mësoi nga shefi I tij Bernard Kouchner që Ibrahim Rugova kishte frikë për sigurinë e tij pas luftës. Tek u përgjigj pyetjeve të gjyqtarit, Covey tha se Kouchner I ka thënë se Rugova kishte frikë të kthehej në Kosovë. Tha se disa truproja të Rugovës janë vrarë dhe sipas informatave të KFOR-it që I mori më vonë, përgjegjës për sulmin ishte Daud Haradinaj. Dëshmitari tha po ashtu se tha
Shimtaçi u kërcënua prej komandantëve të zonave sa ishte në Rambuje dhe këtë ka dalluar nga sjellja e tij. E pas përfundimit të dëshmisë së diplomatit amerikan, avokatja e Shimtaçit Luka Mishetić tha se nuk do të mund të përfundojë më dëshmitarët deri më 14 nëntor, siç ka qenë planifikuar. Mishetić tha se do të kërkojë shqyrjen e afatit edhe për dorëzimin e dosjes përfundimtare që kishte qenë planifikuar më 22 dhjetor. Ishte lehtë të kuptohej se përse ishte. Institucionet ka nisur fushatën sensibilizuese kundër kancerit të gjirit. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka thënë se kjo sëmundje duhet të trajtohet si prioritet. Në hapje të fushatës, Kurti ka theksuar rëndësinë e kontrolleve të rregullta për zbulimin dhe trajtimin e kancerit të gjirit. Kjo fushatë nuk është vetëm e institucioneve, është e të gjithë neve. Vetëm të bashkuar si shoqëri mund të ndryshojmë statistikat dhe të shpëtojmë jetë, ka thënë Kurti. E ministri në detyrë shëndetësisë Arben Vitia ka theksuar se ekzaminimet me mamografi vitin e kaluar kanë shënuar rekord. 640 raste të reja me kancer të gjirit janë raportuar në Kosovë vetëm gjatë vitit 2024. Muaji tetor në gjithë botën shënohet si muaji i ndërgjegjësimit për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Se gjatë këtyre viteve kemi pasur rritje në Në gjykatën themelore në Prishtinë këtë të enjtë është dhënë fjala përfundimtare nga palët në procedurë në gjykimin për vrasjen e të riut në lokalin Kobra Seti në Prizren. Prokuroria speciale Habibe Saliu gjatë elaborimit të fjalës përfundimtare kërkoi dënimin e të akuzuarve derisa theksoi si akuzuari Dibran Hoxhaj veprojnë në mënyrë të vrasht për të treguar si person i fuqishëm i rrethuar me njerëz dhe i mbuluar me are. Në këtë rast Dibran Hoxhaj, i njohur si Kobra, dhe katërt akuzuarit Roland Susuri, Arben Vezaj, Burim Mazreko dhe Esmer Badalli akuzohen për rastin e vrasjes së viktimës me inicialet VC më 3 janar të vitit 2023 në lokalin Kobra Seti në Prizren, raporton Betimi për Drejtësi. Prokuroria Saliu gjatë fjalës përfundimtare tha si akuzuari Hoxhaj veproi me dashje dhe në mënyrë të vrazhët për treguar forcën e tij si person i fuqishëm i rrethuar me njerëz dhe i mbuluar me are. Jo të gjithë prindërve të nxënësve u kanë dalë mjetet për subvencionimin e teksteve shkollore, ndonë është bërë një muaj prej se ka nisur viti shkollor. Edhe Ministri i Arsimit thanë se në proces të verifikimit janë mbi 3.000 aplikime. Kur ka mbetur edhe një ditë para mbylljes së afatit për aplikim për subvencionim të teksteve dhe materialeve shkollore, një numër prindërish janë ankuar se ende nuk u kanë dalë në llogari mjetet financiare. Një nga prindërit që ka 3 fëmijë në shkollë tha në kushte anonimiteti se vetëm për njërin i janë ekzekutuar mjetet në llogarinë bankare. Është shumë të lëshe sepse këto mjete janë domosdoshme në procesin mësimor. Dikush që për shembull i ka 3 fëmijë ose 4 fëmijë nuk ka kushte mjafti libra. E për atë arsye edhe jam anku shumë edhe nëpër Kosova, dhe kom shkruar dhe kom telefonu disa herë, po askush nuk është për. Po shumë është e lëshe sepse edhe nuk kam 3 fëmijë, po nuk arrit, nuk më arrit për shembull një update të 3-ve. Ankesa për mos ekzekutimin e mjeteve kanë adresuar edhe prindër të tjerë. Ato i kanë shprehur në komentet në faqen që Ministria e Arsimit e ka në Facebook. Njëri ka thënë se ka aplikuar për 2 fëmijë dhe asnjë cent nuk e ka marrë. Një tjetër ka theksuar se aplikimin e ka bërë para një muaji. Unë nga 15 gushti kam aplikuar dhe në email adres më ka ardhur se keni hyrë në listën e pagesës edhe ende s'ka marrë asnjë cent. E në Ministrinë e Arsimit thanë se të gjitha aplikimet e verifikuara janë proceduar për realizim të pagesave. Në total janë 203.865 aplikime, prej të cilave janë trajtuar 200.679 aplikime. Nga këto 195.343 aplikime janë aprovuar, ndërsa 5.336 aplikime janë refuzuar nga koordinatorët në përshkolla, pasi nuk kanë qenë nxënës të regjistruar në shkollat e Kosovës në nivelin e shkollimit 1 deri në 9. Për momentin janë në pritje nga koordinatorët për verifikim gjithsej 3.186 aplikime. Me 15 gusht, Ministria hapi mundësinë e aplikimit përmes platformës e-Kosova për subvencionimin e teksteve dhe materialeve mësimore.
Sipas ministrisë, për secilin fëmijë të klasave nga 1 deri në 9 do të ndahen nga 80 euro. Ky është viti i tretë që aplikohet kjo formë e subvencionimit të teksteve mësimore dhe jo sigurimi i tyre nëpërmjet procesit të prokurimit. Parti opozitare, sindikata e prindër të shumt kanë kërkuar kthimin e formës së mëhershme të mbështetjes, duke u asiguruar nxënësve tekstet në shkollë. E tani ndjekim raportin e kolegut tonë Ardit Hika lidhur me përmbylljen e dëshmisë ish zëvendës shefit të UNMIK James Kovin pranë dhomave të specializuara. Zëvendës shefi i misionit të UNMIK-ut James Kovi, që ka shërbyer më njëherë pas luftës në Kosovë, tha para gjykatës speciale në Hagë se 2 prej personaliteteve kryesore politike ishin të friksuara atë kohë. Për Ibrahim Rugovën tha se friksohej të kthehej në Kosovë, e për Hashim Thaqin tha se ua kishte drojën komandantëve. Ish zëvendësi i kryeadministratorit Bernard Kushner e elaboroi këtë kur u pyet nga gjyqtari nëse tensionet mes UÇK-s dhe LDK-s ishin arsyeja pse Rugova nuk u kthye nga Italia më njëherë pas luftës. Sa i përket Rugovës, me kalimin e kohës, mësuan përmes Bernard Kushnerit që e takoi se ai ishte në depresion. Ndoshta me depresion klinik, pavarësisht se unë nuk jam mjek dhe në fakt kishte frikë për sigurinë e tij personale. Kovi tha se Rugova ndihej pa sigurt, me që ja vran truprojat. Sipas tij, informata që e kishte kforja atë kohë ishte se Daud Haradinaj ishte pjesëtar i UÇK-s që sulmoi me armë truprojat. Nga bisedat me Bernard Kushnerin dhe nga ajo që kemi mësuar nga burimet e kforit më vonë, ne e kuptojmë që të gjithë nga truproja e tij ishin vrarë, pothuajse të gjithë. Nuk e di nëse kjo është fushë për të cilën mund të flas unë në mënyrën e duhur, pasi unë nuk jam informuar për këtë çështje në mënyrë të drejtpërdrejtë. Por kfori besonte se vllai i Ramushit, Daud Haradinaj, ishte personi përgjegjës për këtë sulm. Ish zëvendës shefi i misionit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë është dëshmitari i 4 i mbrojtjes, e cila synon ta bindë gjykatën se Thaçi dhe të akuzuarit e tjerë në Hagë, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi e Recep Selimi, si antar të shtabit të përgjithshëm, nuk kanë përgjegjësi për krime potenciale lufte që mund të jenë kryer gjatë dhe më njëherë pas luftës. Kovi tha se Thaçi kishte marrëdhënie të tensionuara me Rugovën, por theksoi se Thaçi i kishte frikë edhe komandantët e UÇK-s, për të cilët tha se ishin udhëheqësit e vërtetë të guerilës. Ishte e qartë që edhe në Ramboje, ai është kërcënuar drejt për së drejti. Nëse nuk pajtohej me kërkesat e komandantëve të zonave, por ishte edhe sjellja e tij në përgjithësi e qartë, mënyra se si ishte shumë i kujdesshëm sa u takon marrëdhënieve me udhëheqjen e lëvizjes së UÇK-s. Kovi i përshkroi si personalitete radikale 2 komandantë të zonave, Sami Lushtakun që ishte komandant zone i Drenicës, si dhe Ramush Haradinaj, komandant i zonës së Dugaxhinit. Ky zyrtar i OKB-s në Kosovë largoi nga Thaçi përgjegjësinë edhe për veprime të pretenduara nga struktura brenda qeverisë së përkohshme e krijuar më njëherë pas luftës.